Tensioni lartë Atalanta skuadra ku luan kapiteni i kombëtares shqiptare Berat Gjimshiti. Ruslan Malinovski, ish futbolisti kësaj skuadre që luan tashmë me Gjenoan, ka reaguar ashpër ndaj një postimi të klubit Zikaltër për golin e rusit Aleksej Mirankuk. Me kombëtaren e ti, Ukraina si Malinovski, dikur shumë i dashur për tifozët Atalantës, shkroi fillimisht një kontribues i mirë për terrorizmin rus, çdo ditë për 2 vjet me radhë, duke shtuar edhe një emoji për çmues. Pak ditë pas përthimit të luftës, në shkurt 2022, të dy lojtarët u përqafuan në fush pas një goli të rusit kundër Sampdorias, por që atëherë situata duket se ka ndryshuar tërësisht dhe Malinovski e quan Mirankuk kontribues të terrorizmit. Atalanta u detyrua që pas gjysmëore ta fshinte postimin.